Edhe kryeministri Kovacevski është me të njëjtën qëndrim me deklaratën e djeshme të ministrit të jashtëm Bujar Osmani se pritjet e gjata para dyerve të BE-s po e dobëson besimin e qytetarëve, megjithatë thotë se Maqedonia mbetet në këtë rrugë, ndërsa dialogu strategjik me SBA-t nuk është zëvendësim për eurointegrimet. Nije ke rabotime, ka kushtu rabotif mi do sega, na unapreduvanje në nashtu zakonodastu, na unapreduvanje në procesite vo državata, и на зголемување на нашата соработка со сите земји членки на Европската Унија, но и на зголемување на нашиот стратешки партнерски однос со Соединетите Американски држави. За нас не постои замена за членство во Европската Унија, затоа зашто прво ние сме дел од Европа, ние имаме, веќе кажав, усогласено 45% од законодавството со Европската Унија. Амбасадори американе Кейт Мери Бърнс тha se partneriteti strategjik mes SBA-ve dhe Maqedonisë është diçka që ka filluar para shumë viteve, ndërsa tani po avanson, duke theksuar se ky dialog strategjik nuk është zëvendësim të antarësimit të Maqedonisë në BE. And we've consistently said that we think North Macedonia has had done the hard work, that it's ready to join the EU and we want to see it happen as soon as possible, and frankly the sooner the better, because that means more security for the region, more security for Europe and a stronger transatlantic relationship. So we'll continue to push on that front. But the strategic dialogue can also be seen as something that we would have done in any regard because our bilateral relationship is just that important. Maqedonia do të jetë vendi i parë i Ballkanit perëndimor që të mbajë dialog strategjik me SBA-t më dy qershor në Washington. Bashkëpunimi do të zhvillohet në disa sfera, siç janë politika e jashtme, ekonomia, investimet, arsimi, mbrojtja dhe disa fusha tjera, ndërsa javën e ardhshme do të definohet ekipi ministrave dhe ekspertëve që do të marrin pjesë në këtë takim në Washington.